Për kriun e prokurorisë së posaçme kundër krimit dhe korrupsionit Arben Kraja deri në këto momente nuk ka element që e lidhin daljen e të dhënave personale të shqiptarëve me kompetencat e SPAG, a e garanton se nëse do të ketë të tilla indicie, do të nisë më njëherë hetimin. Prokuroria e posaçme vepron mbi bazë të kompetencave që i parashikon Kodi i procedurës penale dhe nxjerrja e dhënave publike personale nuk është një nga ato vepra penale që është në kompetencën tonë. Me sa unë kam informacion, po hetohet nga Prokuroria e Tiranës për këtë qëllim. Në qoftë se do ketë pasaj përfshirje të subjekteve që janë në kompetencën tonë, apo themi në vepra penale që mund të jenë në kompetencën tonë, patjetër që ne do përfshihemi. Kraja pranoi se ka shumë çështje në hetim edhe për zyrtar shumë të lartë, por tha se nuk mund të jepte emra. Procedurat e prokurimit publik, ne kemi shumë procedime penale që jetojmë, burimi i informacionit të përkallëzimit kanë nga gjitha fushat, qoftë nga kontrolli i shtetit, nga biznesmenë të ndryshëm, nga individ të ndryshëm, dhe patjetër që janë vlerësuar të gjitha, besoj rezultatet janë publike, ne kemi çuar pranjekje penale dhe jemi pritet një vendim gjyqësor për strukturën më të lartë shtetërore që merret me menaxhimin e prokurimit publik. Dhe do jemi përsëri të fokusuar në këtë drejtim. Kushdo që abuzon me fondet publike do jetë pa diskutim pjesë e hetimeve tona. I pyetur mbi pritshmëritë e vitit 2022, drejtuesi i SPAG tha se do të vijë puna e mirë e bërë deri më tani. 2021 ishte i vit konsolidimit i SPAG-ut, nga pikpamja e ngritjes së byrosë kombëtare të hetimit, gjysmë e saj, nga pikpamja e ngritjes së strukturës, por edhe rezultateve. Kishte rezultate që janë bërë publike në gjitha fushat, qoftë në luftën kundër krimit të organizuar, korrupsionit në gjitha nivelet, në gjitha sistemet, por edhe të përdorimit të fondeve publike. Kështu që 2022 do jetë një vazhdim me intensitet më të lartë, me tregues më të lartë në të gjitha këto fusha. Shpresojmë që të mbyllim dhe të konsolidojmë përfundimisht byron kombëtare të hetimit brenda gjysmës së parë të vitit të vazhdim dhe pastaj të vazhdojmë me ushtrimin e ndjekjes penale brenda atyre prioriteteve që ne kemi. Duhet keni besim patjetër që rezultatet do jenë në vazhdimsi dhe në më cilësore. Deklaratat Kraja i bëri pas takimit përbashkët të Këshillit të Lartë Prokurorisë dhe Këshillit të Lartë Gjyqësor, ku ai ishte i pranishëm. Afro 10 ditë më parë, në ceremoninë posaçme u certifikuan 28 agentë të byrosë kombëtare të hetimit. Ky ishte një hap i rëndësishëm drejt plotësimit të SPAG, i cili tashmë ka 17 prokurorë në strukturën e vet.